lindjes së babait të saj të ndjerë, fiksa në theu zemra me dedikimin prekës. Për video të tjera të ngjashme, mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube. Beatrix Ramosaj ka emocionuar ndjekësit me dedikimin prekës që ka bërë për babain e saj të ndjerë. Ditën e sotme, babai këngëtar zot do festonte ditëlindjen. Dhe pse ai nuk është më në jetë, triksa i ka uruar ditëlindjen me fjalët mjaft prekëse. Gëzuar ditëlindjen në ëngjëlli im i bukur në qiell. Vazhdo të na shikosh duke buzëqeshur, sepse unë do të bëj krenar. Na mungon çdo ditë, shkruan triksa krahas fotos që ka publikuar në Twitter. Triksa, gjatë qëndrimit të saj në shtëpinë e Big Brother, ka folur për mungesën e teatrit dhe ikjen e tij të hershme nga jeta.